Me paqe le t'i lutemi Zotit. Mëshiro, o Zot. Për paqen që lartazi dhe për shpëtimin e shpirtrave tanë, le t'i lutemi Zotit. Mëshiro, o Zot. Për paqen e tërë botës, qëndrimin e mirë të kishave të shenjta të Perëndisë dhe për bashkimin e të gjithave, le t'i lutemi Zotit. Mëshiro, o Zot. Për këtë shtëpi të shenjtë dhe për ata që hyjnë brenda në të me besë, shpresëtari dhe frikë Perëndie, le t'i lutemi Zotit. Mëshiro, o Zot. Për të gjithë të krishterët besmirë dhe ortodoks, le t'i lutemi Zotit. Mëshiro, o Zot. Për kryepiskopin tonë Anastasin, të nderuarën presbiteri dhe diakonatën më Krishtin, për tërë klerin dhe popullin, le t'i lutemi Zotit. Mëshiro, o Zot. Për kombin tonë shqiptar, udhëheqjen dhe ushtrinë e tij, dhe për të gjithë popullin, le t'i lutemi Zotit. Mëshiro, o Zot. Për këtë qytet, çdo qytet dhe vend, dhe për ata që banojnë ndër to me besë, le t'i lutemi Zotit. Mëshiro, o Zot. Për era të mira, begati të pemëve të dheut, dhe për kohën me paqe, le t'i lutemi Zotit. Mëshiro, o Zot. Për ata që lundrojnë, që udhëtojnë, për të sëmurët, vuajtësit, robërit, dhe për shpëtimin e tyre, le t'i lutemi Zotit. Mëshiro, o Zot. Që të shpëtojmë prej çdo hidhërimi, zemërimi, rreziku dhe nevoje, le t'i lutemi Zotit. Mëshiro, o Zot. Përkrahna, shpëtona, mëshirona dhe ruajna o Perëndi me hirin tënd. Mëshiro, o Zot. Të tërëshënjtën, të pacënuarën, të përmbibekuarën, të lavdëruarën zonjën tonë Hyjlindësen dhe gjithmonë Virgjërën Mari, bashkë me gjithë shenjtorët, duke kujtuar veten tonë dhe njëri tjetrin dhe gjithë jetën tonë, Krishtit Perëndisë, le t'ia parashtrojmë. Ty, o Zot. Se ty të përket tërë lavdia, nderimi dhe adhurimi, Atit e Birit edhe Shpirtit Shenjt, tani e përherë në jetë të jetëve. Amin. Ditë e ngajme sot në driti nga zëllohuni pra, Pashka e Zotit, Pashka, se ja prej vdekjes në gëzim, dhe prej dheut lart në qiell na shpuri me këngë mundëse Zoti Krisht, shpëtimtari i shpirtëve. Lavdi ngjaljes Atë të shenjtë, o Zot, lavdi me ty. Le t'i zgjojmë ndjenja tona që ta shohim me sy, dritën e paafruar, Jesun i cili shkrepëti, dhe me gaz na përshëndosi gratën në varr. Me fjalën gëzoni, shpëtimtari triumfeve. Paqëllohu ti o qiell dhe dëfre ti o dhe, ejani që të gjithë dhe kremtëroni me gëzim, ju o njerëz përmbi dhe me ëngjëjtë. Se u ngjall dhe na dha Jesui, ngazëllimin e jetëve. Ditë e ngjalljes sot na ndriti ngazëllohuni pra, Pashka e Zotit, Pashka, se ja prej vdekjes në gëzim, dhe prej dheut lart në qiell na shpuri me këngën mundëse Zoti Krisht, shpëtimtari i shpirtëve. Krishti u ngjall së vdekurës me vdekje vdekjen shkeli, edhe të varrosurve jetën u fali. Hristos anesti ek nekron thanato, thanaton patissas, και της εν της μνήμασι ζωήν χαρισάμενος. Krishti u ngjall së vdekurës me vdekje vdekjen shkeli, edhe të varrosurve jetën u fali. Kur u ngrit Jesui prej varrit, siç paratha, na dha jetën e amëshuar dhe përdëllimin e madh. Përsëri dhe përsëri me paqe le t'i lutemi Zotit. Mëshiro, Zot. Përkrahna, shpëtona, mëshirona dhe ruajna o Perëndi me hirin tënd. Mëshiro, Zot. Të tërëshënjtën, të pacënuarën, të përmibekuarën, të lavdëruarën zonjën tonë lindëse dhe gjithmonë virgjërën Mari, bashkë me gjithë shenjtorët duke kujtuar veten tonë dhe njëri tjetrin dhe gjithë jetën tonë, Krishtit Perëndisë, le t'ia parashtrojmë. Ty, o Zot. Se yti është pushteti dhe jotja është mbretëria dhe fuqia dhe lavdia e Atit e Birit dhe Shpirtit Shenjt, tani e përherë në jetë të jetëve. Amin. Eni pini ujë krejt të ri, që s'e nxori prej shkëmbit, shkopi çuditërisht, por që buron si rrëke nga vari i Zotit Krisht, që jetën na siguron. Lavdi ngjalljes Ate të shënjtë, o Zot, lavdi më ty. Sot me dritë bota po shkëlqen, qielli tërë me dhenë dhe i nënë dhe shmifen. Le ta kremtojmë pra tokë, të kremten e Zotit Jesu Krisht, që jetën na siguron. Lavdi Atit e Birit edhe Shpirtit Shënjt, tani e përherë e në jetë të jetëve. Amin. Dije ira tot me ty në varr, edhe sot që u ngjalle, u ngrita tok me ty, mbi kryqin vojta me ty, dhe ti pra tani më lavdëro, në qiellin si mbret dhe Zot. Eni pini ujë krejt të ri, që s'e nxori prej shkëmbit shkopi. edhe të varrosurve jetën u fali. Kur u ngrit Jesuj prej varrit, siç paratha, na dha jetën e amëshuar dhe përdëllimin e madh. Përsëri dhe përsëri me paqe le t'i lutemi Zotit. Mëshiro, Zot. Përkrahna, shpëtona, mëshirona dhe ruajna o Perëndi me hirin tënd. Mëshiro, Zot. Të tërëshënjtën të pacënuarën të përmbibekuarën, të lavdëruarën zonjën tonë Hyjlindësen dhe gjithmonë Virgjërën Mari, bashkë me gjithë shenjtorët duke kujtuar veten tonë dhe njëri-tjetrin dhe gjithë jetën tonë, Krishtit Perëndisë, le t'ia parashtrojmë. Ty, o Zot. Se ti je Perëndia ynë dhe ty ta drejtojmë lavdinë, Atit e Birit edhe Shpirtit Shenjt, tani e përherë në jetë të jetëve. Amin. Kur erdhën gratë me Marinë para agimit dhe gjetën gurin e rrokullisur prej varrit, dëgjonin prej ëngjëllit. Atë që është e drita e amëshuar, si e kërkoni si njeri me të vdekurit? Shikoni pëlhurat e varrimit. Rendni dhe i lëçitni botës si u ngrit Zoti duke vrarë vdekjen. Se është i Biri i Perëndisë që shpëton gjindjen e njerëzve.